Në çdo stin të vitit, ai nuk mungon asnjëherë në këtë cep të periferisë së Durrësit, duke i ofruar kalimtarëve të rastësishëm prodhime të artizanatit vendas. Quhet Neshat Kasa. Me profesion ka qenë bojaxhi tek i shparku i mallrave. Por pensioni i pamjaftueshëm që ai merr e detyron të ushtrojë tregtin ambulante, pasi me të ardhurat e pensionit të pleqërisë nuk bën dot një jetesë dinjitoze. Madje edhe në këtë ditë kur temperaturat e muajit janar kanë arritur deri në -1 apo në 0 gradë Celsius, ai nuk ka munguar kurr tek vendi i tij i punës. Prodhimet që ai ua këshillon blerësve janë këto qypa ku mund të kursehen monedhat. Me të mbushur qypi plot, ai thyhet për të marrë kursimet e një viti. Neshati thot se në kohë krize ekonomike, blerësit nuk duhet të çojnë dëm asnjë qindark. Pse jo, edhe të blejnë një produkt të tillë ku mund të fusin ato pak qindarka që mund të teprojnë gjatë ditës. A tregtohen këto artikuj balte? Po si tregohen? Tregtohen. Për çfarë shërben kjo? Po hedhur në një lekë ta kesh, ta kusesh. Në kohë krize duhet apo jo? Po dhe duhet, edhe duhet e s'duhet. Jemi në ditët e para të janarit vitit 2015. A shiten këto produkte në këtë vit? Pak, jo shumë. Pak, shumë pak. Këto janë produkte të artizanatit shqiptar apo jo? Po, të kavajs. Sa kushton një qyp i tillë? Po kushton 3000 lek, 2500. Të vjetë. Po këto çajnikët? Edhe këto haj shkojnë. Sa artikuj të tillë arrini të tregtoni çdo ditë? 2-3 copë janë e bishikë. 2-3 copë kushimera burë. Nga këto prodhime, sa arrin mesatarisht fitimi juaj ditor? Qa fitoni e 2000 lek, 200 lek, si thuni ju, me të reja. Ti është për të rumbo lë kostur pensionin? Na, ajo ishte puna borë dhe gjithë bëjmë shpi, dalim. është të vështirë të tregtosh në të ftot? Na shi të prishni e këka, ko është ftot, dalim. Që të bëjmë, nuk dalim. Sa është pensioni juaj? Pensioni është 110. Më parë, çfarë punë keni bërë? Unë kam punuar në bojaxhi në parkun e mallrave 36 vjet. Edhe për sa kohë tjera mendoni të tregtoni një ambulante? Sa të punoj juri, punoj juri me të shtëpi. Realiteti ekonomik për shumë të moshuar dursak është i trishtuar. Këta pensionistë merren me tregti ambulante për të fituar qoftë edhe disa qindarka më shumë.